Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Meteorologu tregon qytetet ku do të godasi nxehti afrikan në vendin tonë. Jemi në ditët më të nxehta të muajit korrik dhe të stinës së verës. Meteorologu Akil Osmani ka thënë se temperaturat e larta do të jenë prezente këtë fundjavë. 10 ditët që do të vinë temperaturat do të jenë mbi 40 gradë Celsius. Transmeton Shikopik News, në Berat dhe Kuqov, pritet që temperatura të arrin 42 grad dhe në Elbasan, Fier, Gjirokastër, temperaturat do të jenë të larta. Pasi të largohet kjo valet të nxehtit, temperatura do të bijen dhe do të ulen në 37 apo 38 grad Celsius. Ekspertët thonë se nuk duhet të dilni në pikun e vapës dhe të qëndroni brenda në shtëpi. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.